Muj me thonë kryeministri maj sinqert që ka posë këj rajon dhe kemi punu e jashtë zakonisht mirë me Zotin Mustafa dhe normalisht ne kemi kry gjitha obligimet kontraktuale deri tash, tash rrugët e tona ndohen, ne kemi pak deputet tentojmë me kryu një grup parlamentar dhe me funksionuar në parlament si të pavarur, na jemi parti liberale dhe asgjë nuk kemi pas tjetër në kontratë.